Natalia Xhaferi është zgjedhur kryeministër i qeverisë teknike të Maqedonisë së Veriut, duke u bërë shqiptari i parë që do ta mbajë këtë post në këtë shtet. Për zgjedhjen e ekzekutivit që ka mandat prej 100 ditësh, votuan 65 deputet, 3 ishin kundër dhe asnjë abstenim. Qeveria teknike e Xhaferit ka mandat organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve parlamentare të caktuara për 8 maj.